Mirëmbrëma të gjithëve nga radar, shkurtimisht me disa nga ngjarjet më të rëndësishme të 24 orëve të fundit, të cilat do të kemi mundësi të shohim edhe pak më të zhvilluara gjatë mbrëmjes së sotme. Komisioni Europian ka miratuar certifikatën e vaksinimit të Shqipërisë, duke theksuar se ajo është e njëvlefshme me ato të Bashkimit Europian. Do të lëvizet lirshëm në vendet e Unionit, çdo kush që ka një certifikatë të tillë vaksinimi, sigurisht duhet këtë marr një vaksin të miratuar nga EMA. Do të flasim për politikën ditën e sotme. Kryetari i grupit parlamentar demokrat Alfred Rushaj ka deklaruar se përjashtimi i Berishës është ndërmarr sipas standardeve të Partisë Demokratike. Duke folur për ABC Live, ai ka kritikuar Berishën për gjuhën që ka përdorur pas këtij vendimi. Rushaj njëkohësisht ka theksuar se distancohet prej tij. Pothuajse e gjithë kryesia e forumit rinor të Partisë Demokratike ka firmosur së fundmi një peticion ku kërkon mbajtjen e një referendumi në lidhje me pozicionin e Berishës në parti, por nuk figuron emri i kryetarit të FRPD-s Belind Këlliçi. Në një reagim enkas për mediat, ai ka deklaruar se nuk mund të dilet kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Është lëjruar nga qelia Dëfrim Shabani, tekniku i ashensorit që u shkëpu disa ditë më parë në zonën e Astirit. Ai ka pranuar se kishte riparuar një defekt pak ditë përpara se të ndodhte ky aksident, por nuk e kishte kryer kontrollin teknik të ashensorit. Për pasoj, ashensori ka rënë duke lënë të plagosura dy gra, njëra prej tyre kujtojmë që ishte shtazan. Ka shkaktuar zemërim, trishtim njëkohësisht dhe kam fjalën për pamjet shokuese të 1500 delfinëve të ngordhur në ishujt Faroe. Ata janë vrarë nga gjuetarët vendas sipas një rituali tradicional që zhvillohet prej shekujsh në këtë vend. Çdo vit aty sipas mediave masakrojnë rreth 600 balena dhe 40 delfinë. Artan Hoxha, rektori i Universitetit të Tiranës, është shprehur së fundmi kundër kryeministrit dhe Komitetit Teknik të Ekspertëve që e kanë bërë me detyrim vaksinimin e studentëve dhe të pedagogëve për turna auditore. Ai thotë se vaksinimi nuk duhet jetë me detyrim dhe gjithsecili duhet vendos vetë në lidhje me këtë. Ndërkohë, rreth 75% e të gjithë stafit akademik të Universitetit të Tiranës janë të vaksinuar. Rektori Universitetit të Tiranës shprehet kundër vaksinimit me detyrim. Megjithkëtë, Artan Hoxha, njohës si mirë i ligjeve, në një aktivitet përkujtimor për studentën dhe pedagogët e Fakultetit Ekonomik që humbën jetën nga koronavirusi, nxiti të rinj të marrin dozat e anti-Covid si e vetmja mundësi për të frenuar pandeminë. Unë mendoj se vaksinimi nuk ka pse të jetë detyrueshëm. Vaksinimi duhet të jetë një vlerësim i gjithë e cilit, por ajo që duhet dim është që interesi publik në disa raste mund të cënojë dhe të drejtat e individit, sepse individi qëndron në shoqëri dhe se pasojat në një rast të tillë ja jep edhe shoqërisë. Mbi 75% e stafit akademik, ndihmës akademik dhe administrativ të institucionet të arsimit të lartë më të madh në vend, deri tani kanë marrë vaksinën anti-Covid. Sa i përket studentëve, Universiteti i Tiranës ende nuk disponon të dhënat të sakta, ndërkohë të rinjt shprehin mendime të ndryshme, ka prej tyre që shpresojnë që institucionet të tërhiqen nga ky vendim. A je vaksinuar? Jo, shpresoj që mund të heqin këtë vaksinimin. Duket të kotë të bëj vaksinimin, përderisa është smundje ose virus, është për gjithë, e duhet të pranojmë kështu. A je vaksinuar? Po. Për vaksinë e ke marrë? Pfizer, të dyja doza. Po si marrë informacionet e nevojshme, e bëra. Pres të vaksinojmë për vaksinën Pfizer, por akoma s'jam kontaktuar nga mjeku i familjes. Për të lehtësuar procesin, në fakultete janë hapur qendrat e vaksinimit COVID-19 në Universitetin e Tiranës. Sipas të dhënave zyrtare, i ka marrë jetën 4 pedagogëve, një studenteja dhe një punonjëse të bibliotekës. Sa i përket vitit të ri akademik, ai pritet të nisë në mes të muajit tetor, por ende nuk dihet nëse studentët do të kthehen auditore. Dëshira jonë është jemi në auditor, mundësia mund mos ai lejoj. Në pritje të datës së nisjes së shkollave të larta nga Ministria e Arsimit dhe mënyrës së zhvillimit mësimit nga ekspertët e shëndetësisë, janë rreth 120.000 studentë, 22.000 prej tyre në Universitetin e Tiranës.
do të fokusohemi pikërisht tek procesi i vaksinimit mbrëmjen e sotme. Unë do të lidhem drejt për drejt me Skype me Eri Danelën, në shefe e programit vaksinimit. Mirëmbrëma zonja Nela, mirë se erdhët në radar. Fillojmë menjëherë me pyetjet e drejtë për drejta për të kuptuar pak a shumë si është situata me vaksinimin në Shqipëri. Sa vaksina janë gjendja aktualisht dhe sa persona janë të vaksinuar në Shqipëri sot që flasim? Do ta shpreha pak ndryshe. Aktualisht ne kemi marrë rreth mbi 2 milion doza vaksina dhe janë mbi 1 milion 600.000 individ të vaksinuar, ose thëmë në përqindje, jemi 41% të vaksinuar dhe me dozë të parë, dhe rreth afër 30% tashmë me dozë të dytë. Kjo për populacion target mbi 18 vjeç. E kuptoj. Ndërkohë, sot është folur për një njehësim të certifikatës së vaksinës shqiptare me ato të Bashkimit Evropian. Komisioni Evropian e ka vendosur këtë. Kur hyn në fuqi? Ka njerëz që duan të udhtojnë nga nesër. Kur do të hyjë në fuqi? Kur do të njehësohet vlera e saj? Për këtë nuk mund t'ju them unë një datë të saktë, por di që është punuar me kohë dhe aktualisht formati i certifikatës së vaksinimit është i njësuar, le të themi, për sa i përket të parametrave që ka brenda, është në dy gjuhë, në anglisht dhe në shqip, të dhënat që kërkohen në lidhje me vaksinimin, kështu që besoj që do të jetë shumë shpejt i pranueshëm. E kuptoj, do të filloj funksionimi ndoshta në ditët në vijim. Fluksi i vaksinimit aktualisht si është? Ka një fluks të madh, ka interes të qytetarëve, apo ka një stepje, nëse do ta krahasoni me muajt e tjerë? Në fakt ne krahasojmë me javë, pra me muajt e tjerë ka rritje, periudha e gushtit dhe shtatorit, që ishin muajt hapur vaksinimit, ka rritje të vaksinimit. Java e kaluar ndoshta ishte shumë më mirë, një javë përpara se java e kaluar ishte shumë më mirë, po dhe java e kaluar ka qenë mirë. Duket që ka një rritje të fluksit të popullatës mbi 18-30 vjeç. Është popullat që vetëm brenda një jave ka një rritje deri 4% nga java e kaluar. Kështu që besoj që do jemi në rrugë të mbarë për vazhduar më tej. Nuk mund të themi që kemi vaksinuar të gjithë ende. E kuptoj. Vaksinohet sot me Pfizer, me CoronaVac, me Sputnik, me AstraZeneca. Këto janë emrat e markave që janë në treg për vaksinim? Këto janë aktualisht vaksinat që kemi gjendje, ende të shpërndara, ka ende vaksin Sputnik, për ata që janë të interesuar, duhet të synojnë të marrin dozën e parë brenda këtij muaji, pasi më pas janë vetëm dozat e dyta në dispozicion. Ka rezultuar vaksin shumë e mirë, kemi patur dhe rast që mund të jetë infektuar, por i vaksinuar me Sputnik e ka kaluar pa shenja fare, shumë lehtë. E kuptoj. AstraZeneca për dozat para të dyta, ka CoronaVac kryesisht për dozat të dyta, po diku dhe ende dozat para, si pas kërkesave, dhe pjesa më madhe pastaj tashmë është vaksin Pfizer. Është me zgjedhje, njerëzit e zgjedhin sot vaksinën që duam të bëjnë. Për kë vaksinë është kërkesa më e madhe? Nuk mund të thoja sërisht fjalën zgjedhje, sepse ne ofrojmë atë çfarë ka qendra shëndetësore disponibël. Por duket që kërkesa më e madhe është drejt vaksinës Pfizer. Është kërkesa më e madhe për Pfizer. Marti që është vaksin që njihet për të udhëtuar. Të kuptoj, nga gjithë kjo listë, Pfizer-i dhe AstraZeneca njihen për të udhëtuar edhe janë pjesë e certifikatave të vaksinimit të njohura nga EMA, apo jo? Fatkesisht po, por e them fatkesisht sepse Europa ka vendosur një rregull që njeh vetëm vaksinat që janë licencuar nga EMA, duke përjashtuar kështu shumë vaksina që janë të njohura në botë ose janë të miratuar për përdorim emergjent nga organizatat botërore të shëndetësisë. Të kuptoj. Nuk është e drejtë, por ndoshta do ndryshoj. Është proces, domethënë jemi ky është bllokuar në vende të tjera. E kuptoj. Çfarë po ndodh me diskutimin për dozën e tretë të vaksinës dhe me vaksinimin e grup moshave poshtë 15 vjeç apo për fëmijët? A janë në diskutime këto gjëra në Komitetin Teknik të Ekspertëve dhe kur mund të ndodhi kjo gjë? Sigurisht. Ka kohë që diskutohet. Normalisht për dozën e tretë ende diskutohet kryesisht vetëm për persona që mund të kenë probleme me imunitetin. Pra e kanë, nuk arrin të kryojnë mbrojtja me çdo lloj vaksine me dy dozat e para. Ndërkohë që kryesisht janë personat që kanë kryer transplante, që kanë trajtime, pra që ju dëmtohet imuniteti, nuk arrin të kryojnë mbrojtja. Kanë filluar të vaksinohen me dozë të tretë kjo kategori?
Kjo kategori që më përmendët ka filluar të vaksinohet me dozën e tretë? Shumë të ralla të personave të gjykuara, që duhet vaksinohen për shkak të riskut të lartë. Dhe këtu përmendët personat që kanë kryer transplant. E kuptoj. Ndërkohë që për pjesën e vaksinimit të fëmijëve, domethënë le të themi moshës 9-18, pasi jemi gjithmonë mbi 18, po diskutohet dhe sigurisht që besoj do merret ndonjë vendim në të ardhmen. E kuptoj, është, ka filluar, besoj, është vendosur taksative që duhet të vaksinohen me detyrim të paktën, si që ka deklaruar kryeministri dhe ministre e shëndetësis, stafet akademike, një pjesë e mira administratës, deri ku do të shtrihet, si është parashikuar vaksinimi me detyrim, deri në cilat kategori të punonjësve në Shqipëri? Në parë do të filloja me personelin shëndetësor. Të parë, është vendosur? Është vendosur? Po, personeli shëndetësor është ndër të parët, por personeli nuk është kundër vaksinimit dhe është thjesht në një personel që ka mbetur i pa vaksinuar pas ka kaluar smundje, që tashmë po vaksinohet. E kuptoj. Dhe të dytën janë arsimtarët, gjithë stafi akademik që ofrojnë shërbim në popullat dhe në të rast tek fëmijët, tek studentët. Pastaj vjen faza tjetër, studentët vetë, çdo institucion mund ta vendos vetë rregullin. Nëse do apo jo që stafi që futet në institucion të jetë vaksinuar, automatikisht nëse nuk e kanë të vaksinuar do fillojnë të përdorin maskat edhe brenda në përzyra ku mund të jetë vetëm një apo dy persona. Po ndërkohë nga pikpamja institucionale apo shtetërore nuk do të bëhet me detyrim për pjesën private të paktën deri tani. Jo, absolutisht. Çfarë thonë, jemi deri në këtë fazë ku themi dhe sugjerojmë që të vaksinohen duke patur parasysh faktin që do të ketë grumbullime, duke dashur që universitetet të kthehen në auditore, pra të ketë një lloj lirie që studentët të kthehen në bankave, sepse gjithë këtë periudhë mësimet online ka qenë shumë e dëmshme për ta. Megjithatë, zonja Nelaj, në qoftë se do ta vazhdonim pak të lloj diskutimi, edhe rektori i Universitetit të Tiranës e dëgjuam pak përpara, do donte që kjo të mos ishte me detyrim, po të ishte në zgjedhjen e lirë si të pedagogëve, si të studentëve, ata që kanë kaluar një herë Covidin apo ata që kanë një lloj imuniteti ndaj Covidit. Pse duhet jenë të detyruar të vaksinohen, ndërkohë që tashmë është kuptuar deri diku është pranuar nga të gjithë që vaksinimi nuk e ndërpret zinxhirin e infeksionit, ka të bëjë me shëndetin personal të gjithë secilit prej atyre që vendosin ose jo të vaksinohen për ta kaluar smundjen në format të rënda apo për të humbur dhe jetën në rastet më të këqija. Është parë që nuk e ndërpret, por gjithsesi bën një lloj frenimi, dhe e rëndësishme është që personat të paktën nëse preken të mos e kalojnë rënd. Ky është thelbi kryesor dhe studimet kanë treguar që persona që kanë kaluar dhe që kanë një farë kohë që kanë kaluar, kanë një rënë të imunitetit. Dhe fuqizimi hibrid i imunizimit, pra e kombinuar ai nga infeksion natyral dhe ai nga vaksinimi, bëhet shumë më mirë, shumë efikas, kështu që shumë rëndësishme që edhe pse kanë kaluar sëmundje që mund të kenë mbi 6 muaj apo kanë kaluar vitin e kaluar, duhet vaksinohen. Dhe rregulli që është vendosur është për ata që kanë kaluar, është minimumi është 1 deri në 3 muaj dhe më pas duhet vaksinohen. Duhet vaksinohen. Nëse ka individ që nuk krijon mbrojtje nga infeksion natyral, por krijon shumë mbrojtje nga vaksinimi. E qartë. Ka përjashtime për këto raste, okay, është me detyrim për disa kategori, për disa sektor, po besoj duhet ketë një kategori të vogël që mund të përjashtohet në bazë të problematikave shëndetësore që ata mund të kenë. Cilët janë ata që mund të përjashtohen nga ky detyrim? Po përjashtimet janë më shumë në gjykimin e mjekëve, është mjeku ai që vendos nëse do përjashtohet apo jo një person. Cili mjek? Por cili mjek? Përjashtohet, jo do mjeku familjes i pari, i cili merr konsultë dhe me mjekën specialist në raste të veçanta. Ose mund të ketë pastaj sugjerime, në këtë rast komunikohet dhe me institutin shëndetësor publik për të sugjeruar ndonjë kombinim vaksine. Nuk është e hapur, por në rastet caktuara kur një person është alergjik nga një komponent i vaksinave me RNA messengere, sikurse mund të jetë Pfizer-i, atëherë diskutohet dhe sugjerohet bërja një vaksine tjetër. Ose alergjia nga parë e një vaksine, ajo po është kundër indikim, por është alergji e dokumentuar, pra duhet të jetë vlerësuar mirë, atëherë gjykohet për vaksinim me një dozë tjetër ose dhe eliminim nga përjashtim nga vaksinimi. Të kuptoj. Ndërkohë ato që janë shtatzana dhe mund të jenë student, mund të jenë mjek, mund të jenë pedagog, përjashtohen në këto momente? Jo, përkundrazi, sugjerohet të paktën vaksinimi me vaksinën e Pfizerit, e cila është tashmë e aprovuar plotësisht edhe nga
FDA dhe CDC Amerikës e sugjeron dhe e rekomandon për gratë shtatzana. Fakti që kemi vënë re që gratë shtatzana, sikur se flasim për vaksinën e gripit në përgjithësi, ato rëndohen shumë nga COVID-i dhe është momenti për të mbrojtur. Kjo vaksin ka treguar që është e sigurt për to dhe ka dhe studime që tregojnë që kalohen dhe antitrupat nëpërmjet placentës nga nëna tek fëmia duke i dhënë një mbrojtje pak edhe fëmijës në muajt e parë të jetës. E qartë. Ndërkohë sot në media në faktoje.al ka dalë një investigim i faktoje.al i gazetares Viola Keta saktësisht për një vaksin që rezulton të jetë injektuar në Shqipëri, po që ka kaluar pa ndonjë lloj rëndësie të madhe, ajo quhet Covishield. Unë Violën duhet ta kem në Skype në këto momente për të na sqaruar pak më tepër rreth këtij informacioni që duket që i ka gjetur pak njerëzit të papërgatitur. Viola, përshëndetje, mirëmbrëma. Përshëndetje, Jonida. Kam edhe zonjën Erida Nelën, shefen e programit të vaksinimit, ndërkohë nga krau tjetër në Skype. Shkurtimisht, Viola, më thuaj si mbritët deri te ky investigim dhe te shkrimi që është publikuar sot për Covishieldin. Në fakt, po të dëgjoj zonjën Nelej me shumë interes dhe madje ndërkohë isha informuar pak më parë për një lajm që ka publikuar kryeministri Rama që tashmë do të njihen edhe certifikatat e vaksinimit, por kjo është një tjetër çështje. Gjithsesi, ne në fakt kemi qenë gjithmonë në monitorimin e transparencës që bën qeveria dhe kryesisht Ministria e Shëndetësisë sa i përket dozave të vaksinave që vinë, në cilat kategori ato injektohen dhe si ka qenë ecuria e këtij procesi, i cili themi të drejtin ka pasur probleme të veta, por kjo nuk ka ndodhur vetëm në Shqipëri, për të mos bërë vetëm akuzuesin. Në një ndër kërkesat për informacion, një praktik që ne e përdorim vazhdimisht kur verifikojmë lajmet tona, ka qënë që çfar vaksinash po injektohen, sa është numri dozave të administruara dhe në cilat kategori po injektohen këto vaksina. Deri në datën 29 qershor, kur ka qënë monitorimi i fundit se cilat lloje të vaksinave kanë ardhur dhe janë injektuar, kemi pasur informacion vetëm për Pfizer, BioNTech, për Modernën, AstraZeneca, Sinovac dhe CoronaVac më pas, që është vaksin që merret nga Turqia tashmë. Si dhe për Sputnik V, e cila është në një dozë në një sasi shumë të vogël. Qytetërisht, në kërkesën e radhës që ne bëm në javën e 3 të gushtit, Ministria e Shëndetësisë në informacionet që na jep, bashkë me informacionin për rreth 300.000 doza AstraZeneca, thot ke edhe 50.000 doza Covishield. Në fakt, ky ishte një emërtim që ne edhe mbas klikimeve në çdo dalje publike që ka bërë qeveria, Ministria e Shëndetësisë apo Kryeministri, apo daljet publike që janë bërë kur janë pritur dozat në aeroportin e Rinasit, nuk na ka rezultuar që të ketë një emërtim të tillë. Ndaj na bëri përshtypje kjo gjë. Dhe sigurisht para se të publikonim lajmin, dhe mbasi bën verifikimin në faqet zyrtare se çfarë informacione kishim ne për këtë lloj vaksine me këtë lloj emërtimi, pastaj filluam të kërkonim se ku prodhoi vaksina, çfarë certifikimi kishte kjo vaksinë dhe detajet e tjera që kanë lidhje me sigurinë e shëndetit publik. Ja kuptoj. Na rezultoi që paralelisht edhe nga një kërkim tjetër që ne po bënim pikërisht për çështjen që un fola, pra për njohjen e certifikatës së vaksinave dhe cilat vaksina njihen nga ato që janë bërë në Shqipëri, na rezultoi që njëjtë informacion na vjen edhe nga UNICEF-i, i cili thotë kanë ardhur X doza AstraZeneca, nuk dua të spekuloj për numrin sepse mund të gjendet në faktoje kush kërkon të vërtetën edhe detajet të sakta. Dhe nëse kërkoni thotë në kutinë e donacioneve, që edhe kjo mbetet një gjë për t'u sqaruar nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë, ka edhe 50.000 doza Covishield, vaksinat Covishield. Kur kërkuam na rezulton që vaksinat Covishield janë prodhuar në Indi, sigurisht që ka eksperimente në disa shtete për efikasitetin e kësaj vaksine. Ka një përdorim të gjerë në Indi dhe në vendet e Afrikës, sigurisht që mund të ketë edhe në vendet e Evropës, nuk dua të spekuloj për këtë gjë. Por ama ajo që dim të sigurt është që deri më sot nuk është miratuar dhe nuk është certifikuar nga EMA apo FDA. Mbetemi këtu. Meqë e kemi zonjën Nelaj, të na japi një sqarim për Covishieldin. Dua të bëj vetëm një sqarim të vogël, meqë e kam këtë lloj informacioni dhe mund ta publikojmë ndoshta edhe më mbrapa dhe në faqen abcnews.al. Covishieldin zonja Nelaj të paktën në një kronik të bërë në ABC e ka përmendur, jo specifikuar, po përmendur, domethënë në mënyrë kështu duke përmendur kush ka bërë Covishield, të mos kërkoj më akoma Covishield, po të kërkoj AstraZeneca. Tani, zonja Nelaj, çfarë është Covishieldi dhe shpjegimet për Violën dhe mos haro, a njihet nga EMA apo jo?
Dakor, da sërë datë pjesë, po më bëm që di që pse duket interesant kur ndoshta keme dashur të sqarojmë me detaje që janë 300.000 AstraZeneca dhe 50.000 Covishield për të bërë 350.000 numrin e kësaj vaksine, sepse në vetë vete, Covishield dhe AstraZeneca janë njëta gjë, është baza është vaksina AstraZeneca AZD-1222 e prodhuar nga Universiteti Oxfordit bashkëpunim AstraZeneca, thjesht është qarkullon me dy emërtime në Evropë dhe regjistruar në EMA ka emrin Vax Zevria, ndërkohë që në Indi, National Institute of India, është emri Covishield, por është një vaksin, le të themi, e patentuar nga AstraZeneca. Nuk mund prodhoi India një vaksin që nuk e ka dhënë AstraZeneca. Covishield që është përdorur në Shqipëri, njihet nga EMA? Problem, këtë do thoja tani, që e përmenda pak, njihet nga Europa, sepse thash Europa një vetëm këto të emës, por Covishield thjesht nuk ka aplikuar për qarkullim në Evropë, pasi ka mjaftueshëm qarkullim në vendet e veta. E njëta gjë si me vaksinën Sputnik, apo CoronaVac-un, Sinopharm-in, vaksinat të tjera, që nuk kanë tendencën të qarkullojnë në Evropë, pra EMA është thjesht një entitet ku regjistrohet një produkt që të qarkullojnë në Evropë. Ju thatë, zonja Nelaj, që Covishield është njësoj me AstraZeneca-n. Ata shqiptarë që janë vaksinuar me Covishield, a rezultojnë në certifikatën e vaksinimit me AstraZeneca apo me Covishield? Dhe a mund ata të përfitojnë nga unifikimi me BN? Këto, për këtë mbëm pak që di fakti që duket sikur u zbulua tani, sepse ne kemi të paktën, po them minimum 25.000 individ, gjysma e parë, që kanë marrë dozë Covishield dhe po të pyesësh njerëzit janë vaksinuar me Covishield dhe dozë e dytë AstraZeneca, ose e kundërta, dozë e parë ka qenë AstraZeneca dhe dozë e dytë Covishield, sepse janë vaksina identike në përbërje, të shkëmbyshëm e njëra tjetrën, thjesht emërtimet janë për efekt të prodhuesve që vendosin emërtimet e veta, sikur se doli dhe në fillim debati për Pfizer, BioNTech dhe Comirnaty. E kuptoj, po ju a njeh sot BE-ja ato vaksina? I njekë sot bëje ato vaksina? Njëri AstraZeneca, tjetëri Covishield, apo dy doza Covishield? Bëja një vetëm ato 4-5 vaksina që kanë kaluar të EMA, që nuk është drejtë. Përfshi dhe AstraZeneca-n? AstraZeneca është aty, si AstraZeneca, bilios të AstraZeneca, si Vax Zevria. Po që do të thotë Covishield-i në këtë pik, nuk është njësoj me AstraZeneca-n? Është njësoj, por për EMA-n, për Evropën, do shtasë është njësoj. Jo, zyrtarisht, e kuptoj. Viola, ke ndonjë pyetje tjetër për zonjën Nelaj? Në fakt nuk kam një pyetje më thjeshtë, së pari është shumë mirë. Okay. Së pari respektoj mendimin e ekspertit dhe në fakt faktoje në rast të tilla kur ka çështje delikate dhe kur bëhet fjalë për çështje që mund të shërbejnë më pas edhe si teori konspirative merr për bazë mendimin e ekspertit. Por me përgjegjësi mund të them që nga kontrolli që ne kemi bërë në përfaqet zyrtare rezulton që Covishield përveç faktit që mund të ketë ngjashmëri të mëdha me efikasitetin njësoj si AstraZeneca, nuk njihet nga EMA apo FDA. Ajo që mund të lehtësoj njerëzit që e kanë përdorur dhe që unë nuk kam identifikuar asnjë qytetar që e di që i është injektuar Covishield, do doja shumë të dëgjoja një, sepse ne kemi bërë edhe një verifikim në terren. Së pari nuk shohim asnjë tabelë të jetë vendosur Covishield, pra të njoftoj qytetarët që përveç AstraZeneca-s, Pfizer-it, CoronaVac-u dhe tjerë të ketë pasur edhe Covishield. Pra unë në maj jam vaksinuar vetë në sheshin Skënderbej, ku na rezulton nga disa vaksinatorë që e kanë injektuar Covishieldin, dhe unë e them me përgjegjësi që aty nuk ka pasur një tabelë ku të shkruhet vaksin Covishield. Pra kam parë Pfizer, kam parë AstraZeneca-n, kam parë dhe Sinovac-un, por këtë gjë nuk e kam parë. Formular. Jo, më vjen keq. Në vaksinim të përcuar një formular, dhe në formular ka qenë shkruar për cilën vaksin të zhjetë dhe akord vaksinos, po së s'ke qënë e vëmëndës për sa është pjesë tjetër. Jo, unë kam firmuar aty ku shkruetur AstraZeneca, kam votën për qytetarët që kemi pyetur, nuk në ka rezultuar. Të lukë, ja të sqarojmë dhe besigurit do të ketë qytetar që në dëgjojmë, që kanë komentuar dhe... Ta sqarojmë njërë mirë këtë qështje. Po shpekulojmë, po e kam ngritur thjeshtë si një pikë pyetje këtë gjë. Sepse ju ka dalur problemi fillimisht që tek certifikata e Albanisë nuk i hidhej dot nëse kishin një vaksin me emërtim tjetër. Gjithë tani është rregulluar dhe personat do të kenë, nëse kanë bërë dozë parë AstraZeneca, do të bëjnë Covishield apo AstraZeneca. Që ka patur shumë ankesa nga qytetarët në lidhje me këtë aspekt.
Po, zonja Nelaj, është e gjitha për transparencën, edhe këtu jemi të gjithë dakord, do me thënë, as për të ngritur konspiracione, po... Misioni transparencën dhe logarizonin, madje i shkon për kraj institucioneve, ata që ka marrë të dëshirë të njojnë të vërtetën, në? Kështu që ajo që ne na bëri përshtypje është që nëse vaksinatorët tonë që unë kam injektuar Covishieldin që në muajin maj, nëse ne në qershor marrim nga Ministria e Shëndetësisë një përgjigje ku Covishieldi nuk figuron, atëherë unë ngrej pikë pyetjen, si ka mundësi që vaksinatorët tonë kam injektuar në maj dhe unë në qershor marr një përgjigje zyrtare të ministria nuk ma përmend, ndërkohë që në shtator ministria përmend dhe unë thjesht ngrej pikë pyetjen, pse nuk është publikuar? Kjo është e para, e dyta. Nga informacionet që kemi marë dhe ndoshta mund të bëjë të ditur edhe faqen zyrtare që është schengenvisainfo.com, pra që informon të gjithë qytetarët që lëvizin nuk përfi, si cilat vaksina një, cilat certifikat të cilat doje vaksinash, aty bëhet një, madje mund të them që është një lajmë i mirë, që ka 18 shtete europiane të cilat njohin edhe vaksinën Covishield, e cila vërtet nuk njihet nga EMA, por bën pjesë tot në listën e përdorimit emergjent të OBSH-s. Aty ku bën pjesë në fakt edhe vaksina Sinovac apo CoronaVac, ku ne kemi administruar të shkëtë një sunë të dyja me një emër. Milion doza. Tani, nuk është çështja se ne po ngrejmë një tymnaj që Covishieldi është i duri, nuk është i duri, është efikas apo jo, sepse nëse do vëmë në diskutim këtë, duhet përmendim 1 milion vaksinat, që është shumica dërmuese e vaksinave, që prapë nuk është miratuar nga FDA dhe EMA, dhe që njerëzit mund të kenë dyshimet e veta edhe mbi këtë, por ne themi është edhe një vaksin tjetër që nuk e kemi dëgjuar publikisht nga daljet e shpeshta dhe të rregullta dhe raportimet e rregullta publike, dhe që nuk figuron. Kjo ka qenë bim, që shiko, bim dakord në një pikë. Ndoshta mund ta justifikoj gjithë ndoshta mungesë, por s'ka patur ndonjëherë mungesë informacione, sepse kjo ka qenë dhuratë e qeverisë indiane dhe ka qenë e publikuar, nuk e di pse ju nuk e keni gjetur këtë informacion, por ka ardhur vetëm një herë. Një kontingent i cili u përdor. Me kuqe vaksinat të tjera Sputnik ka ardhur në dy komponent, ka ardhur disa herë, AstraZeneca ka ardhur disa herë, por mund të jetë ky një faktor që ka shpëtuar në një ditë të vetme. Viola, zonja Nelaj, bijem dakord që ka nevoj akoma dhe informacioni dhe pikpyetjet nuk mbaruan sot. Kërkesa për transparencë dhe për informimin e publikut vazhdon dhe nesër. E kuptoj, do me thëmë vazhdon dhe nesër, kështu që mirë do ishte që në qofë se ka pikpyetje apo ka njerëz të pasqaruar, aq më tepër të jo në DNA që kanë të injektuar një Covishield me gjithë këtë panoram, që kam mirë do ishte që të sqarojë në ditët në vim. Kjo është, nuk ka shanse që një person të mos e di çfarë vaksine ka marrë sepse ka të kartonin në dorë. Të kuptoj, gjithsesi, do të kemi mundësi ta ndjekim këtë çështje në ditët në vim. Unë falenderoj shumë zonja Nelaj për informacionin në lidhje me fushatën e vaksinimit. Edhe Violën për këtë shqetësim apo për këtë çështje që kishin ngritur sot në faktoje.al, edhe të gjitha këto problematika që i sollën bashkë edhe në radar, mua më duhet të vazhdoj më tej. Tani jo më me Covidin dhe me pandemin, por me situatën politike. Do të ndalim tek Partia Demokratike, sepse kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Alfred Rushaj ka deklaruar sot se përjashtimi i Berishës është ndërmarrë në Partinë Demokratike sipas të gjitha standardeve të kësaj partie. Ai ka shpjeguar se çdo person që shpallet non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk duhet jetë pjesë e grupeve parlamentare. Rushaj ka kritikuar gjithashtu Berishën për gjuhën që po artikulon pas këtij vendimi dhe ka thënë gjithashtu se distancohet prej tij. Gjitha këto deklarata i ka bërë sot në ABC Live. Partia Demokratike ka thyer heshtjen dhe ka vendosur të flasë përmes zyrtarëve të saj për çështjen e Sali Berishës. Kreu i grupit parlamentar të Demokratëve Alfred Rushaj në një intervistë për ABC foli për një vendim të dhimbshëm, por ruajtje të standardeve në qëndrimin e kreut të Partisë Demokratike për të larguar nga grupi parlamentar ish-kryeministrin Berisha. Partia Demokratike në mënyrë zyrtare ka kërkuar me shkresa në institucionet të ndryshme që çdo person që shpallet në gradat mos bëj pjesë, mos jetë pjesë e grupit parlamentar të një partie politike. Natyrisht që zoti Berisha nuk ka absolutisht asë një gjë, jo të barabartë, po asë për afërt me personat e tjerë që janë atë listë, por për fatë të keqë, një vendim që nuk u morë nga ne, për përshirë në listë, na u deshë që, si shtash, për shkak të standartit të meret një këj vendim që Zoti Berisha ka marë. Për numërin 2 të demokratëve,
Lulzim Basha me vendimin e ti, tregoi se më të rëndësishëm se personat janë standardet në Partinë Demokratike. Ne aplikojmë standardin. Ne aplikojmë standardin edhe kur ai standard për fat të keq duhet aplikuar mbi historinë tonë. E aplikojmë, e them këtë sepse Zoti Berisha nuk është vetëm thjesht, nuk konsiderohet nga demokratët thjesht si një si themelues i Partisë Demokratike. Ai për çdo demokrat konsiderohet si personi që bëri një betejë të pa kompromis për rrëzimin e komunizmit. Duke njohur Sali Berishës kontributet dhe betejat në krye të PD, Rushaj zgjedh të distancohet dhe të ndahet nga lideri historik i demokratëve për gjuhën që ai po përdor së fundmi. Më duhet të them që për fat të keq këtë radhë nuk ndaj mendimin që Zoti Berisha ka për jashtë çdo lloj kërkesat e tij të ligjshme për të respektuar statutin, për treguar që është respektuar statutin, nuk ndajt njëtë mendim në lidhje me akuzat që Zoti Berisha ka bërë ditë të fundit. Qëndrimet e zyrtarit të Partisë Demokratike vinë një ditë përpara se Sali Berisha të nisë turin e tij të takimeve me strukturat e Partisë Demokratike. Ndërkohë, poshtë së fundmi, disa prej antarëve të kryesisë së Forumit Rinor të Partisë Demokratike kanë firmosur një peticion ku kërkojnë mbajtjen e një referendumi në lidhje me çështjen e Berishës apo pozicionin e tij në parti, por kryetari i FRPD-s Belind Këlliçi nuk ka firmosur, duke deklaruar për median se nuk mund të dilet kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Forumi Rinor i Partisë Demokratike përmes 30 antarëve të kryesisë së tij i kërkoi zyrtarisht sekretarit të përgjithshëm të partisë, Gazmend Bardhi dhe kreu të Këshillit Kombëtar, Edi Paloka, të thrasin një referendum për vendimin mbi Sali Berishën. Shkresa u dorëzua në Selim Blu, një ditë përpara se Sali Berisha të dalë përpara demokratëve mbi nismën e tij për hapjen e partisë dhe thirrjen e një referendumi për të rrëzuar vendimin e Lulzim Bashës për ta larguar nga grupi parlamentar. Firmën për të thirrur një referendum e firmosi dhe Glau Koldashi, djali të ndjerit Sokol Oldashi. Firma e Belind Këlliçit, kreu të FRPD, mungonte në shkresën që u drejtua Selis Blu, teksa ai në një intervistë për ABC i kërkoi demokratëve të ruajnë qetësinë. Është një vendim i një pjesë të antarëve të kryesisë së Forumit Rinor të Partisë Demokratike. Është një nismë e antarëve të kryesisë. Nuk ka patur një mbledhje të kryesisë për të diskutuar dhe për të debatuar për këtë vendim. Kjo është një çështje jona e brendshme, e cila do të marrë përgjigje statutore dhe do të marrë një përgjigje zyrtare, besoj në ditët në vijim, qoftë nga sekretari i përgjithshëm, qoftë nga kryetari i Këshillit Kombëtar. Antari kryesisë thekson se Partia Demokratike, për shkak të historisë së saj politike, nuk mund të dilte kundër Shteteve të Bashkuara. Të gjithë duhet të reflektojmë në këtë moment me një qetësi absolute për të mirën e demokratëve. Marrëdhënia me partnerin ton strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhet të jetë e pacënuar dhe në interes të çdo demokrati. Kjo është e padiskutueshme në gjykimin tim. Duke mos mohuar debatin e brendshëm, Këlliçi thekson se Partia Demokratike nuk duhet të humbë në këtë moment asnjë prej antarëve të saj. Është një moment në cilin ne nuk kemi luksin të humbasim as edhe një demokrat, as edhe një simpatizant, as edhe një dashamirës Partisë Demokratike. Do doj kohën e saj i gjithë ky debat i brendshëm dhe duhet të mirë kuptoni që ka shumë ndjenja të përfshira në këtë moment. Ndaj, unë do doja sërish të drejtoj një thirje çdo demokrati të rinjve, themeluesve të Partisë Demokratike, të ruajnë qetësinë, të veprojnë me racionalitet, sepse nuk mundet ne të tërheqim vëmendje nga skandalet e qeverisë Rama. Do të qëndrojmë në argumentin e Partisë Demokratike, në atmosferët, në vendimet, në gjykimet e gjithë secilit prej emrave të rëndësishëm të kësaj partie, sepse tani kam mbritur momenti i intervistës në studio, jam me Grida Dumën, nën kryetare tashmë e Partisë Demokratike, suksese për pozicionin e ri në partizë, zonja Duma. Faleminderit, Jonit. Atëherë, i kthehemi dhe një herë vendimit, që mori Zoti Basha një ditë përpara nisjes së sesionit të ri parlamentar. Shumë kushe gjykoi si të vonuar, ka nga ata që e gjykuan përfshi edhe Zotin Berisha si jashtë parimeve. Për ju personalisht, në gjykimin tuaj, si ishte ky vendim që mori Basha? Momentet historike për Shqipërinë, normalisht, sot, pas 30 viteve tranzicion, kërkojnë një reflektim të thellë, po realisht të thellë. Dhe pa dyshim që ne reflektojmë si pjesë e politikë bërjes në të voglën tonë, por
si njerëz të cilët një ditë do të ikim nga ky vend dhe do duhej që të lëm pas një gjurm e cila mos të shkoj kundër gjithë përpjekjes së shqiptarëve për të qenë krenar me historinë e vet. Ju do thoni pse e nisun kështu. Sepse shumë e ka dëmtuar politika e përditshme vizionin e të ardhmes për Shqipërinë. Shumë gjatë ka zgjatur tranzicionin shqiptar. Ndoshta është nga shumë të paktët në historinë e bërjes politik që tranzicioni zgjat më shumë se sa ndërtimi institucioneve solide. 30 vite nuk falen në fakt. Por nëse unë vjoj dhe mendoj dhe reflektoj, them për çfarë duhet jetë sot krenar shqiptari, një shqiptar i zakont, unë si shqiptar i zakont. Dhe gjej vetëm dy tandema, për cilat duhet jem krenare pas një dyshim dhe pas një kompleks. Jo se jemi me mirëqenie ekonomike sa europianët apo ballkanasit e tjerë, por sepse kemi ndërtuar individualisht, edhe duke u larguar nga zero nga Shqipëria, për t'i unë vëndet tjera, duke filluar jetën nga fillimi ndoshta dhe 40 vjeç dhe 30 dhe 20, një histori personale individuale të çdo shqiptari, kudo në përbot suksesi. Çka do të thotë? Që potenciali për të ndërtuar Shqipërinë brënda ishi pa matë, përsa kohë që këta njerëz, individi shqiptar, është kaq i sukses shumë jashtë. Më lërë të mbaroj se këtë shtrim e kam të rëndësishëm. Kush është tandema e dytë, Jonid? Shqipëria është fanari vetëm dhe ylli vetëm që është perëndim në të fundmi në rajon që është Ballkani Perëndimor, që tronditet ende për të hyrë në Europë. Shqipëria dhe shqiptarët, nëse nuk kanë arsye të tjera, një arsye kanë të madhe. T'jen krenar që kanë përfaqësuar të ardhmen euroatlantike perëndimore të Shqipërisë. Ku bashkohet Partia Demokratike dhe çdo demokrat? Këtu, pikrish këtu të kjo. Nëse të tranzicionit dhe të gjërat tjera mund kemi shumë për të thënë, përsa i përket të ardhmes euroatlantike dhe perëndimore të Shqipërisë në statutin e Partisë Demokratike, në themelimin e Partisë Demokratike, në arritjet e Partisë Demokratike, antarësimi NATO është momenti fundit, liberalizimi vizave po ashtu, hapja e Shqipërisë dhe ulja e murit Berlinit për Shqipërinë është e Partisë Demokratike, ndaj ajo që sot ne duhet të dim qartësisht, është që Partia Demokratike është aset për të çuar Shqipërinë përpara në të ardhmen e vet euroatlantike. Dhe këtu do të zbresim tek ajo që ju tha. Vendimi Shmori Basha në gjykimin tuaj. Pa dyshim, askush nuk do t'a lejoja unë e para, nuk ka dhe s'duhet ketë guximin të cënoj të vërtetën faktike të të kaluarës historike të Partisë Demokratike, në të cilën Sali Berisha ka vendin e vet të lavdrushëm, shumë të lavdrushëm. Por nga ana tjetër, gjithkush, dhe tani nuk është më përjashtimore, është gjithkush ka misionin ta çojë të ardhmen historike drejt Perëndimit. Nëse ne humbim këtë vështrim, nëse humbim horizontin në cilin do shkojmë, ne do ta bëjmë jo më të gjatë tranzicionin shqiptar, por do ta bëjmë atë gropën e zezë të të ardhmes së historisë së shqiptarëve. Pra ju sërish ju a them, askush nuk ka të drejtën të prek faktet historike, të kuptoj. Gjithkush ka misionin dhe detyrën ta çojë përpara në të ndriturën histori perëndimore të Tani kemi dy qëndrime. Grida, kemi dy qëndrime. Qëndrimi i kryetarit Basha, që është artikuluar dhe sot nga zoti Rushaj në ABC Live, që ky vendim është marrë brenda standardeve të Partisë Demokratike, dhe nga ana tjetër qëndrimi i Berishës, i cili thotë se është shkelje e sovranitetit dhe mbi të gjitha e parimeve dhe as më tepër e demokracisë apo e funksionimit ashtu siç duhej, me transparencë, me parime e Partisë Demokratike. Ti shohim të dyja këto anë. Për ju është brenda, domethënë është një vendim brenda standardeve të Partisë Demokratike, dhe pse nga ana tjetër zoti Berisha dhe mbështetësit e tij thonë që janë shkelur standardet dhe parimet e PD-s. Deri më sot në këtë zallamahi diskutimesh mbi këtë çështje, nuk kam dëgjuar të analizohet mirë se çfarë ka ndodhur si një akt vendimarrës për Partinë Demokratike. Nëse do duhej dhe do kërkohej që secili nga ne personalisht të jepte mendimet e veta personale mbi këtë çështje, atëre ai akt leadershipi i ndodhur atë ditë
i vështirë, traumatik në shumë momente, i vështirë për Lulzim Bashën që vetë deklaron që mu deshën 3 muaj të reflektoj, të përpiqem, të zgjidh, të kërkoj, të loboj dhe gjithçka tjetër. Nëse do të marrim sot punën para, qëndrime personale me këtë çështje, unë do të godisja një akt leadershipi së paku moral, e lëm pastaj çështjen e vendimit. Ti do të thotë, kryetari i Partisë Demokratike ka marrë vendimin që këtë çështje mos ta delegoj tek kryesia, leadershipi, antarësia e Partisë Demokratike me qëllimin e madh që mos ketë asnjë përçarje, asnjë qëndrim personal mbi këtë çështje, sepse kjo po e kthen çështjen në ndasi të cilat nuk i duan dhe nuk e meriton as Partia Demokratike, sa duket, as leadershipi i saj. Kjo logjikë e Zotit Basha është kthyer pak në bumerang ose nuk ka rezultuar si duhet, sepse sot e kemi partinë të ndarë në dy qëndrime, sepse edhe ata që janë mbështetës të Berishës tonë, jemi dakord nëse do të ishte marrë dhe do të ishin pyetur forumet. Edhe një herë tjetër. Jeni në kundërshti, jo juve, por kushdo që e ndërton këtë logjik, pikrisht me atë që them. Akti i mos përçarjes, akti moral për të mos aquar partinë mos përçarje, në përçarje, pra akti moral për të mos afutur në përçarje, është akti i madh i leadershipit, dhe këtë unë as që kam as një dyshim. Efektet e vendimit të përjashtimit, vetë Lulzim Basha tha pa diskutim, që është një vendim shumë i vështirë, përgjegjësitë e cilit unë do t'i marr nga aja tek zhoja vetë. Por ajo që unë nuk dua të prek dhe nuk bie në hullinet të tjerve, është të vendos Partinë Demokratike në qëndrimet personalizuara, janë të gabuara. Dhe unë mendoj që ajo që është bërë mirë dhe me akt të mirë leadershipi dhe forcë morale, është që një individ vetëm, kryetari i partisë, e ka marrë mbi supe personale dhe nuk ka lënë që kjo ngjarje të shkojë atje ku ndjesit janë të gjithat legjitime. Ndjesit pro X-it apo Y-it, dhe tani nuk dua t'i emëroj për të mos i dhënë asnjë intonacion të veçantë se cilit, do të ishin krejtësisht legjitime. Në këtë kuptim, ajo që un kam vlerësuar është që indikatorët për çështjen në fjalë që kanë çuar tek non grata, Zoti Basha thotë që ajo që jam përpjekur dhe do përpiqem, është që ato indikator që më janë bërë të ditura, gjë që unë nuk e di cilët janë, dhe kjo është një nga pjesa tjetër e ruajtjes së Partisë Demokratike, dhe kjo është pjesa e ruajtjes së Partisë Demokratike, që nuk hynë në diskutime të natyrës së vënjes në dyshim të figurës së Sali Berishës. Që nuk hynë në diskutime të figurës së Sali Berishës. Kjo është një çështje delikate, që sigurisht ka mendime të ndryshme dhe ka gjithmonë vend për debate, për diskutime, për mendime kundërshtuese. Por ka dy momente, të paktën në logjikën time dhe të një pjesë të mirë të atyre që e shohin nga pozita e gazetarëve. Të paktën unë dua të shpreh momentet e mia. E para është momenti që Basha e ka marrë këtë vendim duke deklaruar që është i detyruar. Edhe unë kuptoj nëse është një vendim brenda standardeve apo është një vendim i detyruar. Kjo e vë pak në dyshim nëse ka qenë i qartë Lulzim Basha për ta marrë këtë vendim apo i sigurt që duhet ta merrte këtë vendim. Dhe ana tjetër është që duke ruajtur pjesën emocionale të antarëve të kryesisë apo të pjesëve dhe emrave të rëndësishëm të forumeve të Partisë Demokratike, ai ka bërë ata të ndjen të parëndësishëm në një vendimarrje kaq të rëndësishme për Partinë Demokratike, sepse ata janë shprehur që kanë dashur të japin mendimin e tyre. Jo, kanë dy momente që unë mendoj duhen parë. Unë mendoj totalisht e kundërta. Por duan të fryjnë zjarrit konfliktit është një çështje tjetër. Po pse do donin të fryjnë zjarrit të konfliktit? Unë mendoj që po diversione në politikë ka pasur do të ketë gjithmonë. Kush është, jo, them brenda Partisë Demokratike, ka sot grupime që janë të interesuar për përçarjen e PD-s? Jo, nuk diskutoj unë këtë fare. Brenda Partisë Demokratike mund të ketë emocione të ndryshme, jo grupime që janë të interesuar. Jo, po thash fryrje, ka njerëz që duan të fryjnë zjarrit etj. Diversione mund të jetë publik, mediatik, analist, opinionist etj. Okej. Okay. Pas një dyshim. Dhe pa dyshim që nuk është gjë e vogël edhe kjo. Sepse ushqimin politik dhe shqiptarët janë një popull politik e marrin nga media. Të jemi të bindur sot dhe gjithmonë që vendimet e brendshme të vështira të një organizate politike kuptohen vite më vonë për sa i përket pse dhe si, pas një diskutim. Në rregull. Dhe këto janë të vërteta dhe peshat të cilave me vitet në histori kuptohet misioni që ka ndjekur një lider
apo një tjetër. Pra, që të gjykosh sot për këtë vendim, që të gjykosh sot është jo maturi politike. Jam shumë dakord. Asnjë dyshim. Tani, me që ne jemi në pozitën e gazetarit, ju jeni brenda Partisë Demokratike në një pozitë dhe një pozicion shumë të rëndësishëm tani më si nënkryetare, më thoni ju si është situata sot në PD? Pas vendimit edhe shpalljes publike që Berisha bëri për thirrjen apo për këto takimet periodike që do të ketë me bazën dhe mbështetjen. Partia Demokratike ka të qartë atmosfera si është situata. Partia Demokratike ka të qartë një gjë, që nuk duhet jetë fituse për të marrë pushtetin, duhet jetë fituse për misionin e qartë që duhet ketë drejt rrugës europiane të Shqipërisë. Dhe unë ju them një gjë, që e ka të rrezikuar Shqipëria rrugën e vet europiane. E ka të rrezikuar Shqipëria. Unë e di që shqiptarët më dëgjojnë edhe thonë, qa po thonë këta në sensin e politikanëve që flasin gjithmonë emër Shqipërisë. Unë e di këtë, Jonin. E përballoj për ditë. Sot do doja t'ju flisnim, domethënë më së shumti demokratëve, patjetër edhe shqiptarëve, po ata që janë më të interesuar se si është atmosfera dhe situata në PD. Janë në vitin e 9 të sakrificës dhe unë kam mallëngjim për ata që nuk janë tërhequr dhe vazhdojnë të bëjnë këtë betejë. Demokratët e din që Partia Demokratike ka ecur dhe ka ndërtuar aleancën me partnerin më të madh strategjik që është Amerika. Ju themi dot atyre sot dhe pyesin, që situata në PD është e qetë? Një moment. Kanë pyetur dhe pyesin në çdo moment për forcimin e lidhjeve me partnerët tanë strategjik, sepse din një gjë, Jonit, që ajo e famshmja ndëshkim dhe reform në drejtësi dhe mënyra për të arritur ato që duhet në të ardhmen e mirë për shqiptarët, jo t'i frymëzojmë të ikin, po të frymëzojmë të rinë, është të kemi aleancën strategjike me vete për të filluar nga ndëshkimi. Pa, ta e duan dhe Berishën. Një pjesë e mirë, kush, një pjesë e mirë e demokratëve e shprehën. Kush mundet t'i gjykojë ata që duan Berishën se është krejtësisht e kuptuar? Si është situata sot në PD? A jemi në një endek midis mbështetësve të Bashës dhe atyre që mendojnë që PD-ja duhet jetë në një aleancë të pandashme tashmë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të plotësojë çdo lloj detyrimi të vendosur nga ata dhe atyre që janë mbështetës të Berishës dhe duan Berishën pjesë Partisë Demokratike dhe të grupit parlamentar? Në çdo moment unë siguroj për një gjë, që Partia Demokratike apo ajo që Lulzim Basha e bën të qartë, plotësisht, është kërkesa ti absolute të bëj transparencë dhe të mirë informoj për figurën historike të liderit vetë Partisë Demokratike Sali Berishës. Si do ta shuaj Basha këtë ndasi sot në PD? Kjo gjë, cila është strategjia? Kjo gjë, është në ditët, në orët, në javët në vijim, është detyrë e leadershipit Partisë Demokratike të fokusoj në dy element, forcimin e Partisë Demokratike me të gjithë tandemat nga ndërkombëtarët të kohezioni brendshëm, me maturi dhe qetësi, sepse pa dyshim. Do t'ja lëri kohës Bashkës, që ujrat të qetësohen, edhe grupet të ulen dhe të bashkohen. Kohës? Jo, po të pyes. Nuk është lënë asgjë kohës. Ka një strategji të mirë fill? Nuk është lënë asgjë kohës, ka një qartësi mendimi. Dhe nuk është strategji bashkosh partinë, është frymë, është ndjesi, është mision, nuk është strategji, nuk punojmë ne me numra për të bashkuar partinë, ai këti dhe ky i atij. Pse jo? Unë do ta përjashtoja totalisht, sepse ju thash dhe një herë, dy drejtzat, historia të shkuarës dhe tandemi ndërtimit të ardhmes nuk janë konfliktuale, nuk janë kontradiktore. Shkojnë me të njëjtën tandem që është e ardhmja euroatlantike që e ka në statut Partia Demokratike. Po Berisha nga nesër do të nisi takimet me mbështetësit e tij për ta kthyer partinë tek parimet edhe tek demokracia dhe sovraniteti. Tani çfarë do të bëj Basha nga ana tjetër për ta mbajtur partinë bashkuar? Është një pyetje shumë e thjeshtë dhe përgjigja do të ishte e thjeshtë nëse do të ishte i qartë kryetari i partisë. Është kam përshtypjen që nuk ka më të qartë se sa. Kaq. Çfarë do të bëj? Pozicion totalisht i matur, i qetë dhe një vendimarrje shumë e vështirë për sa i përket majës piramidës së prioriteteve. Dini gjë ju që kur merret ndonjë vendim, ka ndonjush që i ka kënaqur dot gjithë. Dini gjë ju që kur merret një vendim i nivelit me këtë peshë, përkundrejt këtyre peshave që të dyja pesha të rënda, është e mundur që ta kalosh këtë, a thua se po bën një aktivitet përditshëm po pi kafe? Jo, po është si mund ta trajtoni ju këtë çështje? Një vendim merr kohë për tu menduar. Basha, i kam menduar të gjitha pasojat që mund të ketë ky vendim, dhe kam menduar edhe strategjinë se si do t'i zbusi këto pasoja. Unë jam e bindur që këto 3 muaj të vështira, edhe nga pikpamja kohore,
por dhe nga shumë pikpamje tjera, kanë dhënë mundësin që Lulzim Basha ta filtroj gjatë dhe nëse ka një gjë që është sigur të është, askush nuk prek dot me asnjë gisht vlerat e Berishës. Absolutisht. Dhe nëse ka filtruar gjatë këtë kryetari Partisë Demokratike dhe ka ardhur në këtë vendim, unë tjenit bindur që nëse ka një gjë për të cilën kam thënë ka kualitete si kryetar Lulzim Basha, është racionaliteti. Në rregull. Ndaj mos u habisni që ju them që vendimi në rastin konkret ka anuar drejt racionalitetit, unë nuk kam bindje që ka anuar ndaj emocionalitetit, kur ai vet e thot emocionalisht për mua është vendimi më i vështirë. Dakord. Doja t'ju pyesja nëse keni parashikuar se si do ta menaxhonit edhe këtë kërkesën që është bërë nga FRPD-ja nga një pjesë antarëve të FRPD-s për një referendum për çështjen Berisha, por nuk e di nëse ju e keni të qartë se çfarë do të bëni për ta amortizuar pak a shumë këtë situatë që her pas here po ngre krye dhe duket sikur po krijon fraksione. Një qartësi mbetet e para. Qartësia që njëherë që në këto pozicione, njëherë që në këto pozicione, ne duhet çdo ditë të punojmë për bashkimin e Partisë Demokratike në kohezion me një lloj qartësimi gradual. Qartësimi gradual që kjo është rruga që kjo parti duhet të ndërmarë, jo për të ekzistuar Partia Demokratike, se unë ju a them, tashmë ju a them personalisht. Unë kam një shqetësim të madh me partitë që ekzistojnë në vetvete dhe jo për Shqipërinë. Partia politike nuk duhet ekzistoj më për veten, për të ardhur në pushtet, duhet ekzistoj për Shqipërinë. Dhe nëse ne shikojmë që në këtë horizont, kjo parti po punon për të ardhmen euroatlantike të vetes si produkt për të çuar Shqipërinë për para, atëre unë them që kjo parti po e bën misionin e vetë. Dhe nëse unë shikoj që kjo parti e nisi kështu rrugtimin e vetë dhe po e vazhdon kështu rrugtimin e vetë, ju a them dhe njëherë tjetër, shumë probleme mund të ketë me ekzekutivin, me kohën atëherë, sot e tjerë tjerë, po duhet u shpjegoni qartësisht demokratëve që mund të mos vinë në pushtet edhe 10 vite, po PD-ja po punon për të ardhur në euroatlantike të Shqipërisë. Unë ju siguroj që ardhja euroatlantike e Shqipërisë është ardhja në pushtet. Jam dakord. Po këtë duhet u sqaroni dhe demokratëve. Kalojmë tek një gjë që e bëjmë çdo moment. Jam shumë dakord. Kalojmë tek seanca e nesërme parlamentare dhe te aksioni në parlament që do të mbaj PD-ja sepse kemi pak kohë në dispozicion. Nesër paraqitet në parlament Rama 3 për votë besim. Ndërkaq në dy seancat e para, Partia Demokratike ka pasur disa lëvizje në fillim grisjen e fletëve në votimin me Nikollën, më pas largimin edhe atë debatin që ishte me Taulant Ballën edhe me kryetaren e kuvendit. Nesër çfarë parashikoni të bëni? Dhe në një farë mënyrë me çfarë është parë deri tani në seancat e para qëndrimi dhe aksioni i PD-s. Kështu do të jetë edhe në vazhdim apo parashikoni edhe ulje në tryez me Partinë Socialiste për të sqaruar ato gjëra që janë pjesë e rëndësishme jetës. Unë mendoj që në seancën e votimit Partia Demokratike bëri një akt të qartë të distancimit. Nesër çfarë do të bëni? Mendoj që në seancën e dytë, dhe jo mendoj, po analizoj, në seancën e dytë nuk bëri gjë tjetër përveç se ndoqi rregullat e lojës dhe nuk u bë pjesë e prishjes rregullave të lojës. Po deri diku është një bojkot. Nuk është atë zero bojkot. Veprimet e distancave të para janë pak a shumë bojkot. Jo, as bojkot prap, në prezencë. Doja theksoj prapë. Zero bojkot. Partia Demokratike do përballet totalisht me qeverisjen dhe do t'i siguroj shqiptarve një opozit e cila me pushtetin e vet të strategjisë, forcës, fjalës dhe opozitarizmit do të siguroj që shqiptarët do të fillojnë të ndjehen të mbrojtur. Që do të thotë do të ulen edhe në tryez me Partinë Socialiste nuk ka ulje për reforma madhore. Bërje opozit, ulje në tryez ju e quani dhe bëni nga këto metaforat ulje në tryez. Opozita ka detyrë të marrë çdo çështje, ligj, amendim, veprim, qëndrim politik, aneksim, patronazhimi siç po i bëjnë Kosovës apo diçka tjetër, se kemi shumë çështje për diskutuar, atë që opozita bëri një program elektoral ekonomik dhe jo vetëm dhe të mirëqenies, dhe sot e gjenin programin që këta e çojnë me PowerPoint, se nuk është programi që kanë paraqitur, që shqetësohen që nuk japin dot 48 orë, por japin vetëm 20 orë për të përgatitur për programin qeverisës që prandaj nuk janë serioz, sepse i përvidhen përgjegjësisë, pra nuk ka ulje në
tryez. Ka diskutim për çdo çështje, ka opozitarizëm atëherë kur gjërat vlen të jenë opozitarizëm dhe ka konstruktivizëm për çdo gjë që duhet përmirësuar. Keni deklaruar pra, që aksioni në parlament do të jetë mbështetur në tre shtylla: reforma territoriale, do janë prioritetet politike. Prioritetet politike dhe që kanë të bëjnë me jetën politike në parlament të paktën të Partisë Demokratike. Reforma territoriale, ndryshimet kushtetuese, ligji elektoral. Me reformën në drejtësi çfarë do të bëni? Domethënë, Partia Demokratike ka pasur shumë kontestime për mënyrën se si ka vijuar në kohë reforma në drejtësi. E ka ndihmuar. Do të vazhdoni në, e ka ndihmuar. Do të vazhdoj Partia Demokratike për reformën në drejtësi të ngrejë shqetësimin, do të kërkoni ju ndryshime të gjërave që janë bërë dhe vulosur deri tani. E ka ndihmuar reformën në drejtësi, do të kërkoni ndryshime, do të vijoj ta ndihmoj reformën në drejtësi. Largimi i konfliktit interesit midis influencës politike dhe drejtësisë duhet të marr fund. Duhet të marrë fund. Nuk e di cilave gjëra i referoheni ju që në të shkuarën kështu apo ashtu, por deri sot, të gjithë emrat, pothuajse të gjithë emrat e nominuar nga Partia Demokratike me konflikt interesi janë provuar si të vërteta. Dhe nëse ka një qëllim kjo reforma në drejtësi, është ndarja politikës nga drejtësia. Dhe Partia Demokratike do të vijoj, ta ndihmoj reformën në drejtësi, do të vijoj dhe për mua edhe në atë që mund të kem këtu gjëra për të thënë. Djalli fshihet në detaje, duhet të gjejë çdo detaj brenda dokumentacionit dhe brenda emrimeve dhe brenda shqyrtimeve dhe brenda asaj që quhet aplikimi i drejtësisë. Duhet ta ndihmoj reformën drejtësi, duke qenë konstruktive dhe duke thënë disa të vërteta që nuk pritet që ti thotë Rama. Keni një sepse... keni një një projekt ju si nën kryetare në PD? Mua më do ta ndihni vet, duke marrë parasysh do të vazhdoni të punoni me aleatët, me organizma ndërkombëtar. Mua më shbesuar si fokus shoqëria civile. Është një fjalë madhe, Shqipëri, sot nuk ekziston. Hapja e Partisë Demokratike drejt shoqërisë, drejt atyre të rinjve që nuk e gjejnë më frymëzimin, drejt atyre intelektualve të cilët e përçmojnë politikën, është një detyrë komplekse, e vështirë, sfidante, sepse duhen përdorur dhe kredenciale të mëdha për të bindur njerëzit që në politik shikojnë. Do them një gjë se më bëre të më erdhi mend një gjë. Më ka ndodhur në një studio tjetër, më kanë thënë që shiko, unë të dua ty si akademike të vlerësoj shumë për këtë dhe për këtë, por në politik nuk i dua politikanët. Dhe unë i thash që këtu më ke zbritur një pikë nga vlerësimi im për intelektualitetin tënd. Sepse në këtë botën tonë të vockël, që pavarësisht se ne kemi delire të mëdha herë pas here, në këtë botën tonë të vockël një gjë është e qartë. Po, intelektualet janë larguar politikës. Por nuk kanë bërë me këtë ndonjë mision revolte, kanë bërë një mision dorëheqje. Dhe unë kam bindjen që neve në takon, në një mënyrë apo një tjetër, më falni për mungesën e modestisë, në takon për ata që bëjmë pjesë në akademinë, profesorat, në këto zëra të shoqërisë, që të marrin pjesë sepse duke u dorëhequr ne, ata që do marrin pjesë janë ata që përçmojmë. Domethënë do të ndryshoni pak a shumë elitat në PD. Do të zgjeroni, do të fusni, do ndërthurim frymtëre. Sepse themeli i çdo gjëje të suksesshme është njeriu i dur në vendin e dur dhe në Partinë Demokratike ka shumë vend për hapje, për intelektual dhe për të rinj që frymzohen për mua, jo vetëm për të mbajtur pankartat, po për të ndërtuar një model tjetër të bërjes politike. Suksese. Unë jam pak a shumë në fund, më duhet jap edhe dy informacionet të tjera që kanë bëjnë me aktualitetin. Tekniku i ashensorit është lëni lirë nga gjukata, është Dëfrim Shabani, i cili ka pranuar se kishte reparuar një defekt për para se të ndodhte ky aksident dhe kjo ngjarje, por nuk e kishte kryer kontrollin teknik. Kujtojmë që në këtë ngjarje mbetën plagosura dy gra, njëra prej tyre ishte shtatzan. Gjykatë e Tiranës ka liruar nga qelia Dëfrim Shabanin, teknikun ashensorit që ra pak ditë më parë në një pallat në Astir. Në seancën me dyert të mbyllura, prokuroria kërkoi arrest me burg, me afat 40 ditë për Shabanin, me qëllim që të kryej akt ekspertimi ashensorit. Burime nga gjykata bëjnë me dije se Shabani ka deklaruar se nuk ishte faji i tij për incidentin që ndodhi mbrëmjen e së shtunës. Përballë hetuesve, 44-vjeçari ka treguar se kishte riparuar ashensorin, por nuk kishte kryer kontrole të mëtejshme. Kam qenë tek ashensori 3 ditë përpara se të rrëzoj për një defekt që ka pasur. U mora vetëm me riparimin e defektit që pash, por nuk bëra kontrollin teknik të ashensorit. Nga rënia e ashensorit mbetën të plagosura dy gra, njëra prej të cilave shtatzan. Për ngjarjen në pranga përfundoi tekniku i mirëmbajtjes dhe kontrollit të ashensorit, Dëfrim Shabani, ndërsa u vendos në procedim në gjendje të lirë vëllai i tij
Dritan Shabani, i cili ishte administratori palatit. Ka qenë lajmi fundit, ky ka qenë radari për mbrëmjen e sot, me nesër do të takohemi përsëri në të njëjtën orë, në 19:00, deri atëherë natën e mirë.